Marketet KAM njihen për kualitet shumë të lartë dhe çmime shumë të volitshme. Këtë e vërtetojnë edhe deklaratat të cilat ne i morëm nga qytetarët të cilët kanë vizituar këtë market ditëve të fundit dhe shprehen shumë të kënaqur me produktet dhe shërbimet që i ofron ky market. Jam e kënaqur pasi është këtu afër, ka dhe disa produkte që mungojnë, megjithatë me siguri edhe ato do t'i sjellin në të ardhmen. Jemi të kënaqur, ne jetojmë këtu pranë, tani pasi është hapur afër me siguri se do të vizitojmë më shpesh. Ka disa produkte që me të vërtetë më përshtaten dhe që vazhdimisht këtu i blej. Përzgjedhja është kjo që është, jam e kënaqur. KAM është marketi më i madh në Maqedoni me 75 shitore dhe me fitim vjetor prej 100 milion eurosh. Është marketi i vetëm në Maqedoni që ofron asortimente të brendeve botërore, me cilësi të lartë dhe me çmime shumë të ulëta. Вчера беше отварањето, официјалното отварање на петиот маркет Кам Тетово. Mbrëm është hapur marketi më i ri në Tetovë, me ç'rast kanë qenë të pranishëm një numër i madh i qytetarëve. Patëm oferta të shkëlqyera, klientët tanë janë shumë të kënaqur me ofertat tona, ndërsa presim që ky trend të vazhdojë edhe në të ardhmen. Тој истиот тренд да биде и во иднина. Nga marketet KAM shprehen se ata vazhdimisht punojnë për të qenë sa më afër konsumatorëve dhe për t'ju përgjigjur kërkesave të tyre.